Mbrëmë Bruna, mbrëmë dhe faleminderit që lidhet me Elbasanin. Kemi postuar se gjatë këtij mazhite që kemi patur mundësi të lidhemi drejt për drejt, tani po lidhemi Skype për shkak se kemi problem me fiberin, me cilën mund të lidheshim drejt për drejt. Gjithsesi Elbasani është i qetë. Qyteti vazhdon jetën e tij normale në pallatin e sportit të Mosinanit, siç e shikoni, kanë mbetur vetëm pak njerëz sepse të gjitha materialet zyrtare janë shpërndarë sipas rregullave dhe sipas ligjit. Ju keni drejt për fisën për Elbasanin. Elbasani është vendi i tretë në Shqipëri, që ka 171.000 votues për datën 14 maj, pra është një nga qarqet me numër më pak votuesve. Sigurisht që këtu ka një sistem tjetër, një sistem të rishit e shkollet për e parë, janë 224 qendra votimi në të cilat do të testohet sikërisht votimi elektronik. Qyteti Elbasanit, bashkia e tij dhe 116 fshatrat e Elbasanit do të votojnë pikërisht në këtë drejtim. Po Elbasani është shumë i madh se sa qyteti dhe sa bashkia. Është 872 kilometra gjithsej dhe do të ndjekim gjatë ditës së nesme, po dhe një ditë më vonë, për të parë realisht se si do të votohet. Të gjitha problemet që ka pasur, komisionerët e kanë qenë këtu, me cilës kemi komunikuar bashkë me Eri Saracin, gazetarin tjetër që punon bashkë me mua, ne kanë konfirmuar që çdo gjë është okay, janë zero problemet me shpërndarjen bazë materiale dhe pritet që nesër në mëngjes, edhe sipas komunikimit që kemi bërë me shtabet elektorale të gjithë kandidatëve që konkurrojnë për qytet bashkie, në kartën e Elbasanit, pritet vetëm thjesht që të votohet të njerëzit dalin votim. Duhet keni parasysh që Elbasani ka një standard të njohur të votimit, në votimin e 2021, që për shembull në Elbasan ka votuar 49%, që ka qenë shifra më e lartë në rastin e dikë. Besojmë që edhe nesër të kemi të njëjtën situatë. Të falenderoj shumë Bardhi për këtë raportim, të uroj punë të mbarë në vijim.